Kimin. Kimi e s'ka të bëj me presionin tim. Kjo dhe dita sot e është ashtu, apo jo? Për shembull, kompjuter, shkolla kompjuterike, ka fizikë e kimi. A kanë vetëshëm këta që ka bëjnë? Kërkun botë? Asë një onë, zë se kom kry kurqë. Matematikën? Se? Së ma ka doshtë. Qështë e ke kalu? E katër, se. Këta tjertë, matematikën jo. Pëse se më ka shku? Historinë kretë pak. Kretë pak. Vela mua klasën e dytë. Pse? Matematikën së më ka doshtë eqë. Qështë ke kalu? Po jo, më kalu në matematikën bas katërsh. Tiret peshje. Nuk e di nashta gjuhën Shqipe. Unë jam inxinjer me profesion. Dhe matematikën e du shumë. Së po di. Po jo, nuk është edhe që se këm kushtu rëndësi, po t'jam pyte të s'ka shku. Që kësë m'ka shku? Për që ta jam i kundërt. Tona mi ka dosht. Tona mi ka dosht, po kushtë i vjekon që safore, u duhet me imshu e se në kom në rëkupim, e tona. Qëre, atëherë me dhe gjuhën ka qenë ma mirë, po jo nuk ka qenë ma mirë. Se gjuhën Shqipe e këna përdojrë gjysën asë, gjysën asë. E sot me desh me punu, sa dhe në kushtet pak më të mjera, me desh me punu, po më duket ka marrë një kohë jetë mirë, ka marrë një rrugë drejtë, që tash. Nga 20 vjetë veç, që Allah e shola në kanimue, në animon halo, me nashku se nuk e në kumë bashkë në rrugë, si duket. Nuk di, nuk besoj që ka pas lanë të cilën se këmë dashtë. Këmë dashtë arsimin, jem përgadit për arsim edhe, para se më shku në shkollë, kështu që nuk e kumë pas një problem. Po e dijet e matematika gjithë, mas shumisa më, unë matematikë gjithë mund ku postë mjeftushën, në më thonë dësh. Edhe pse tjera kotë të trash, peshe, matematika, hisë më ka dështë, edhe pse di shumë, shumë di, unë për 700-700 alfamegëm, për shumë 700 depoteta, zdi në zdi e di së bëjnë. Po ka njës të ashtë menë, mësë për menë, se një smëj, se më njoj shumisa kështu që ka shumë depoteta nuk e me të në qenë atë, që ataj. Që thojnë një fjallë dhe dividusa. Për e me ndore, thojnë doktor nauket, do me thonë shkence. Por që faza e zdi me forën për e me ndë. Zdi me forën bët doktor shkence. Ka e mërë e doktor shkence. E ka mërë, e ka blinë kiosk, bugarish, ka shka shkep, një, është një kiosk, vana që apo Sofi, shkojnë atë i mërë një kiosk, hishë pashku, shkojnë, ja, ove që atë, ato e shti në rrifë. Por ku e ka mërë atë në bugari, mashonije, ka senet që jepin diplomat, sot njës pa shkollës të adheqin institucionet. Mas shizi matematikën, kërështë zemë kona, a matematikën, kështën alfabetën këmë ditë shumë mirë, ta vene shumë timet, a këtë ma heqë matematikën së vetë. Mi aftu shumë dhe mirë. Të këpju, a? Po, jo, ti, jo, ja, kështë ja tërë, jo, ma heqë këna gëndilët me këpju atërë, ka të tërë sistema atërë. Ka pas ma shumë respekt. Lajmi.net